Pajgurm siguron foto ekskluzive të Bashkim Xhinës, shqiptari të humbur 22 vite më parë. Shenja jetë për Elbasandhiu Bashkim Xhina, i njohur ndryshe me emrin e pagëzimit si Kristo Xhima. Staf i emisionit Pajgurm në Report TV, pas kërkimeve dhe ndihmës me korrespondentët arritën të zbulonin emrin e restorantit në Nicë të Francës, vend në të cilin Bashkim Xhina kishte punuar prej kohës si shef kuzhine, duke siguruar foton ekskluzive të tij të bërë në vitin 2015. Foto e publikuar gjatë transmetimit live në emisionin Pajgurm u konfirmua edhe nga familjarët e ti të pranishëm në studio. Kjo është fotoja. Po, pra. Ju e konfirmoni, është pa. Bashkim Xhina apo jo? 100%. Po, po. 100% bashkimi është. Është vllai juaj? Po, po. Ka ndryshuar shumë? Ka ndryshuar vetë se i ka në raflokët. Po, këshu në fëtyra. Edhe është plak, po. Nga ka qorela, bo qërës. Ne kemi bërë dhe një foto krahasuse për të kuptuar ndryshimin e Bashkim Xhinës në vitin 1998 dhe në 2015, pasi kjo foto është shkrepur në 2015 dhe është postuar në vitin 2015, nuk është foto e ditëve të fundit. Pra, ju e konfirmoni që është vllai juaj. Po, po, po. Na thënë, më fuj 100%? 100% është. Në emër të nanës, unë i them, të bëj një telefonat sa më shpejt, të vrapoj sa më shpejt drejt nanës vetë, sa është akoma gjallë. Se po vdiq nana s'ka vlerë më për çdo gjë. Po të bëj një telefonat që jam shnoshe mirë, jam mirë, edhe këtu mëllët, çdo gjë. Nuk i ndryhim fare në jetën e tij. Po gjatë këtij transmetimi stafi publikoi edhe foto aktuale të nënës 88 vjeçare të bashkimit, e cila mesazhin e vetëm që kishte dhënë SBS përpara se të mërinte në emision, ishte kërkesa që bashkimi të bënte vetëm një telefonat për t'i dëgjuar zërin. Por pasdite në sot me umbërit edhe në gjurmët e 20 vjeçarit nga fjeri Kevin Ademi, që u denoncua në emisioni pa gjurmë se kishte humbur kontaktet në 28 maj të këtij viti nga Hamburgu i Gjermanisë. Ja transmetimit live u mësua nga e motra e tij, që i riu është arrestuar nga autoritetet gjermane, dhe një emigrant shqiptar nga Kuksi që jeton në Gjermani, ndihmoi në gjetjen e të riut, duke zbuluar në kohë reale dhe hotelin ku ai ishte akomoduar, ku më pas, gjatë kërkimeve arriti të mësonte edhe për arrestimin e tij nga autoritetet gjermane. Pajgurm dha lajmin e mirë për një tjetër, ndërsa motra e Kevinit në një lidhje telefonike falenderoi të gjithë ata që kontribuan në gjetjen e vëllait të saj. Fatmirësisht, ky është edhe lajmi të cilën ne donim, madje edhe ai është arrestuar për atë që ne dyshonim, dhe jo më kot që ne nxorëm në emisionin tuaj pasi ne nuk kishim asnjë lloj kontakti. Ju falenderoj shumë në emisionin tuaj, stafin e emisionit tuaj, madje edhe gjithë shqiptarët të cilët dhanë informacion dhe kontribuan në gjetjen e vëllait.